Tani bën gjallë për fushat, tani e kuptova, nuk do të flasë për portin, as për përfitimet. Më thoni një kritik konkrete për zhvillimin ekonomik të Durrës. Disa e shëmtuar është kjo. Po s'është e shëmtuar fare. Zyrtar publik vjen këtu dhe më pikërisht me gjëra personale, sikur ti i kapteni PS-s, më kupton? Fare. Dhe mbrojmë si person ca pazare që nuk janë asortuar. Fare, nuk ka pazar. Një biftek atje, më kupton? Nuk ka pazar. Dhe vjen tani pazaret i mendoni zhvillimit, më kupton? Po ju e filloni të kërcënoni tani në mënyrë sofistikuar, filloni kërcënoni. Hajde të përcaktojmë për investimin që nuk kam çuar këtë, thua në burg, kam çuar atë në burg. Por çfarë? Nëse ti ke shkelur ligjin dhe ti do shkosh në burg, ke qenë sigurt? Patjetër, i parë shkoj vetë, nuk kam nevojë të shkosh ti. Por se kisha nevojë që të bësh fushat me një panel teknik, s'ka nevojë. Se kisha fare. Ajo që po them, prona private këtu, nuk po falet private, po zhvillohet. Dy porte. Mirë. Po pse bësh shumë? 2 miliardë të shkon më tepër në një gjinaf, në burg, kishë shkelur një euro investim të huaj. Por ti je si miliardë. Po je më kontestoni shifrat, më kontestoni faktet. Je zhurmues. Jo, po ç'është më tepër? Je zhurmues. Po zhurm këtu. Fare, kam ardhur të kuptoj se ku do të marrë në telefon të dha me edhe orientime tani pse flet kot tani. Më kupton fare. Gjithë të ka shkuar disa linjë të flas, se nuk flas me familjen time, por ka një lloj sensacioni të shikosh një familjar në televizion. Na falni se mund të bësh normale.